duhet të shpreh mirënjohje të pakufishme ndaj bashkëkandetarëve tan në Londër, të cilët me një kurajo dhe përgjegjësi të lartë qytetare i dëshmuan Londrës, Britanisë madhe dhe mbar kombit shqiptar se Edi Rama ishte jo vetëm i padëshrueshëm me suitën e tij elektorale në Londër, por ai u sull aty tipikisht si një narko diktator. Rojet dhe bodyguardet e tij ndërmorën aktet brutale të dhunshme, thyen Kafka, plagosen, zvarritën, demonstruos paqësor, vetëm e vetëm se ata, me guxim, kërkuan nga Edi Rama të largohej, denoncuan, vjedhshin, hajdutin kryesor të kombit si të tillë dhe suiten e tij. Unë jam sot këtu gjithashtu për të denoncuar në emër të Partisë Demokratike me forcën më të madhe faktin se organizatat kriminale dhe narkoshteti së bashku po bëjnë gjithçka kundër legjitimitetit të regjistrimeve të telefonatave të kriptuara. Ndaj edhe sot ju drejtohem për të shpreh shqetësimin tim më të thellë në lidhje me përpjekjet për të vënë në pikpyetje ligjshmërinë dhe efektivitetin e masave të përgjimit nga organet lizbatuese të vendeve partnere në kuadër të luftës kundër krimit të organizuar, veçanërisht në kontekst të regjistrimeve me Sky ICC Ankoçat. Po bëhen përpjekje të papërmbajtura nga organizatat kriminale, qeveria dhe vetë prokuroria speciale për të minuar ligjshmërinë këtyre dokumentave të përgjimit në Shqipëri dhe delegjitimuar ato nëpërmjet gjykatës kushtetuese. Ndaj kësaj gjykate, organizatat kriminale kanë vendosur shumë e shumë milion euro. Presione të mëdha po ushtrohen nga zyrtarë dhe qeveritarë që kanë përdorur telefonat e kodifikuar. Së fundi, po në këtë linjë, vlerën e tyre ligjore e vurin dyshim dhe kreu i prokurorisë speciale duke u rrjeshtuar me krimin dhe përdorues të tyre, duke shprehur se ka probleme midis legjislacionit francez që i ka pranuar ato dhe legjislacionit shqiptar, duke vetëptuar kështu pa ligjshmërinë e tyre në Shqipëri.